E diela e dytë e Mateut, bindje ndaj ligjit të Perëndisë. Sepse nuk janë të drejtë përpara Perëndisë ata që dëgjojnë ligjin, po ata që zbatojnë ligjin do të drejtësohen. Vargu i 13 i apostullit. Perëndia nuk na e dha neve njerëzve ligjin e tij të shenjtë, vetëm për ta dëgjuar dhe për ta mësuar, por edhe për ta zbatuar. Dhe ata që e zbatojnë, ata do të marrin si shpërblim të këtij zbatimi, do me thënë të virtytit të tyre, lavdi dhe nder, lavdërim dhe shpërblim tokësor dhe qellor. Për këtë na siguron apostull Pavli në pjesën e sotme. Këtu pra shën Pavli i ndan dëgjuesit i ligjit nga zbatuesit. Dëgjues janë ata që thjesht e dëgjojnë dhe mbeten indiferent. Ata pra që dëgjojnë pa vëmendje dhe me indiferentizëm. Dëgjojnë me veshët e trupit, pa vënë re dhe shpirti fjalët hyjnore dhe pa u prekur njeriu i mbrëmshëm. Ashtu siç dëgjon dikush pa i kushtuar rëndësi zhurmën e një makine që po vjen, kështu dhe dëgjuesi indiferent i ligjit mbetet i ftohtë dhe apatik kur dëgjon fjalën e Perëndisë. Apo ndoshta preket për një moment, por ngelet vetëm aty, pa përparuar në zbatim. Zbatuesi i ligjit të Perëndisë bën të kundërtën. Së pari, dëgjon me interes, me etje dhe me vigjilencë. Preket sinqerisht dhe në vazhdim zbaton, bindet dhe ruan me përpikmëri dhe bindet me gatishmëri. Jeta e tij bëhet një betejë e bukur, qëllimi i së cilës është të përjetojë vullnetin hyjnor në çdo kohë dhe në çdo moment. Dëgjon për shembull nga ligji hyjnor porosin mos vith, dhe nuk vjedh, por punon në mënyrë që me djersën e ballit të hajë bukën e tij. Do me thënë, i mban duart e tij të pastra dhe të ndershme. Dëgjon, në patçi diçka kundër ndonjërit ndjejeni, dhe e fal nga zemra armikun e tij dhe harron të keqen që i bëri. Dëgjon, lum për dëllimtarët dhe përdëllen dhe ndihmon, jep dhe e shpërndan atyre që janë në fatkeqësi, sipas mundësisë që ka. Do me thënë, ligji i tij dhe jeta e tij, qëllimi dhe synimi i tij është njohja e drejtë dhe zbatimi i përpikt i ligjit hyjnor. Është shumë i madh ndryshimi i ruajtësit, i zbatuesit, siç thot shën Pavli të ligjit hyjnor, nga dëgjuesi i thjesht. Prandaj dhe Perëndia me të drejtë do t'i njohë si të tijt dhe do t'i shpallë të drejtë dhe të denjë për lavdinë e tij, ata që ruajnë me përpikëri vullnetin hyjnor. Të tillë pra duhet të bëhemi të gjithë ne. Dëgjimi i thjesht është i lehtë, por edhe i padobishëm kur mbetet vetëm në dëgjim. Zbatimi sigurisht kërkon mundim, por këtë mundim le ta duam, sepse këtë do ta shpërblej me bollëk Perëndia dhe do t'i dhurojë njeriu lavdi, nder dhe paqe. Zoti, zbatimin e ligjit hyjnor e lidh me dashurinë që i drejtohemi atij. Nëse më doni, ruani urdhërimet e mia. Ai që ka urdhërimet e mia dhe i ruan, ky është ai që më do. Duke ju përgjigjur dhe pyetjes së të riut, ç'të mirë të bëj që të kem jetë të pasosur, i thot, ruaj urdhërimet. Ajo që kërkon Krishti nga ne, është të ruajmë urdhërimet e tij. Urdhërimet e Krishtit, duke u lidhur me mësimdhënien e tij, praktika është baza e teorisë, thonetrit e kishës. Shumë herë vjet re fenomeni që ne të krishterët e studiojmë dhe e njohim fjalën e Perëndisë, por tregojemi të paaftë në zbatimin e saj. Ai që thot e kam njohur atë dhe nuk ruan urdhërimet e tij, është gënjeshtar, edhe e vërteta nuk është në të. Është e ditur se Krishti ynë i mbuloi me turp shkronjësit dhe farisejt, të cilët ndërkohë që e njihnin ligjin, nuk e zbatonin në jetën e tyre. Nuk do të hyjë në mbretërinë e qiejve, kushdo që më thotë Zot, Zot, por ai që bën dëshirën e Atit tim që është në qiejt. I krishteri,
i cili nuk bën vepra dashurie, ngjan me një pemë madhështore, por pa fryte, ndërsa ai që vazhdimisht ka si udhëheqës në veprimet e tij urdhërimet e Perëndisë, ngjan me një pemë me fryte të mira që forcojnë secilin do që i shijon. Prandaj Krishti ynë qëndroi para drurit të fikut dhe pa se ai kishte vetëm gjethe dhe ishte i pafrytshëm, e mallkoi duke i thënë: mos u bëft më fryt prej teje për gjithë jetën. Në të njëjtën mënyrë, do të gjykoj edhe sa nga ne do të mbetemi të pafrytshëm në vepra dashurie. Le të kujdesemi pra. Shën Joan Gojarti, duke shpjeguar pjesën e sotme të apostullit në vargun e 13, sepse nuk janë të drejtë përpara Perëndisë ata që dëgjojnë ligjin, po ata që zbatojnë ligjin do të drejtësohen, shumë mirë shtoi para Perëndisë, sepse para njerëzve, ndoshta, sa dëgjojnë dhe njohin ligjin hyjnor, mund të shfaqen si shpresëtar dhe të krijojnë përshtypje. Te këta përshtaten fjalët e Zotit që u tha farisejve: kështu edhe ju, nga jashtë dukeni të drejtë tek njerëzit, por për brenda jeni plot me hipokrizi dhe me paligjësi. Përpara Perëndisë drejtësohet vetëm ai që ruan dhe zbaton ligjin. Dëgjimi dhe njohja e urdhërimeve të Perëndisë merr vlerë kur ata që i dëgjojnë dhe i njohin paralelisht i zbatojnë. Përndryshe, njohja e vullnetit hyjnor thjesht shton nivelin e përgjegjësisë para Perëndisë për ata që e kanë, por nuk i përgjigjen përgjigjes së saj. Sipas apostullit të shenjtë, detyra jonë është thjesht të dëgjojmë apo ta dim ligjin dhe urdhërimet e Perëndisë, por të zbatojmë me gatishmëri ato që porosit ligjvënësi i gjithurt për njerëzit, Ati dhe krijuesi ynë, dhe përbën një bamirësi të madhe për gjininë njerëzore, që kemi legjislacion hyjnor, jemi të privilegjuar. Nëse konsiderohet e saktë dhe e drejtë që fëmijët u binden prindërve, a nuk është pa krahasim më tepër e detyrueshme bindja ndaj ligjeve hyjnore? Kjo bindje ofron stabilitet shpirtëror dhe siguri, i jep qetësi e shpirtit dhe shfaq si përfundim bindjen e thellë ndaj Atij që është më lartë se ne, që na krijoi dhe që na do. Ligji i Perëndisë ekziston në kish. Ajo si një ark tjetër ruan thesarin e paçmuar që është shkrimi i shenjtë dhe tradita e hirshme. Mësimdhënia hyjnore si ligji i Perëndisë në kish, jo vetëm që ruhet, por dhe shpjegohet dhe kuptohet nëpërmjet shpirtit të shenjtë. Për më tepër, librat e shkrimit të shenjtë i njohim nëpërmjet kishës me kanonin e saj, që dallon të rremët dhe apokrifët, dhe traditën e shenjtë e respektojmë dhe e ruajmë si zbulesë dhe përjetim, si histori dhe mësim të Perëndisë në jetën tonë. Kisha jonë e krishterë ortodokse është rrjedhimisht kriteri për të kuptuar shkrimin e shenjtë dhe traditën e hirshme. Çdo shpjegim tjetër jashtë kishës lëviz në rrugë mashtrimi. Njeriu në rrugëtimin e jetës së tij merr vendime dhe madje shumë herë, disa të vogla dhe të tjera të mëdha. Por vendimi më heroik i të krishterit është të vendosë jetën e tij nën ligjin e Perëndisë dhe të jetojë sipas vullnetit hyjnor. Ky vendim është me të vërtetë shpëtues, sepse ligji i Perëndisë fsheh një madhështi shpirtërore. Është ligj i përsosur, hyjnor dhe jo njerëzor, i përkohshëm dhe kalimtar. Ky ligj i Perëndisë është një ligj i plot dhe pa asnjë mashtrim. Nuk ka asgjë të tepërt as të pazbatueshme. Është fjala e urtë e Perëndisë që mbush me siguri dhe besnikëri jetën e njeriut dhe i jep vërtetimin e sigurt të Zotit, se zgjedha ime është e butë, do me thënë ligji im, që duket zgjedh dhe sklavëri. Është i mirë dhe i dobishëm dhe bara ime është e lehtë. Nënkupton se bara e përgjegjësive dhe të detyrave që u vendos unë pasonjësve të mi është e lehtë.
Të krishterët e vërtet që ecin në rrugën e virtytit, e gjejnë më të lehtë dhe më të ëmbël bindjen tek Perëndia, se sa tek robëria e mëkatit. Ai që në jetën e tij e vendos ligjin e Perëndis mbi kandilier, nuk do të gjendet kurrë në errësirën e dëshpërimit dhe të mëkatit. Përkundrazi, shpërblim të madh do të ketë po ta ruaj. Vëllezërit e mi të dashur më Krishtin, në ditët tona, njerëzit janë ngopur nga mësime dhe ide të sistemeve filozofike apo shoqërore. Kanë etje për vepra, të cilat do të kryen në jetën e tyre dhe do ta ndryshojnë. Vetëm kisha jon mundet t'i përgjigjet kësaj kërkese të kohës. Besimi i saj u përgjigjet pyetjeve të njeriut. Sot, njeriu që kundërshton dhe u afrohet që të besoj, kërkon: më trego besën tënde nga veprat e tua. Le të jemi pra korrekt në atë që besojmë, që të mundemi t'i ftojmë eja dhe shi. U bëft. Me urime të përzemërta dhe bekime të shumta, mitropoliti i Beratit, Vlorës dhe Kaninës, Simzot Ignati.